Prej datës 13 prill, autoritetet rrugor shqiptar së bashku me policinë e shtetit kanë nisur një aksion për lirimin e brezit të sigurisë dhe krijimin e hapësirave të gjelbra në akset kryesore të vendit. Gjatë kësaj faze të parë të aksionit, subjektet po njoftohen për zënien e hapësirës dhe po ju lihet kohë që të reagojnë vetë. Nëse pas 5 ditësh hapësira ende nuk është liruar, në terren do të ndërhyjnë forcat e policisë dhe të inspektoratit të mbrojtjes së territorit për të shembur apo hequr çdo objekt që është brenda kufirit rrugor. Deri tani janë njoftuar 1046 subjekte në akset kryesore. Sipas autoritetit rrugor shqiptar, reagimi i qytetarëve ka qenë pozitiv dhe një pjesë e tyre i kanë hequr vetë objektet. Njerëzit në shumicën e rasteve janë të bindur që kanë bërë një veprim abuziv në pjesët përbërëse të rrugës. Gjithçka ka ndodhur në negligjencën që nga fillimi, që në fillimin e ndërtimeve dhe në vazhdim dhe në shfrytëzimin e këtyre hapësirave. Kjo avllia nuk ka qenë aty. Është ndërtuar, është lejuar që të ndërtohet. Rikthimi i brezit të sigurisë në rrugë do të thotë edhe më shumë siguri për qarkullimin. Vetë emri është brez sigurie, i cili siguron kalimin e mjeteve në rrugë, sepse rruga në kontekstin e saj është ajo pjesë e përshtatur për kalimin e njerëzve, mjeteve dhe kafshëve. Të gjithë këto normohen sipas kodit rrugor. Brezi i sigurisë është me projektimin e rrugës. Ai është rruga dhe pjesët përbërëse të saj. Në një nga pjesët e rrugës është dhe brezi i sigurisë. Numri më i lartë i subjekteve të njoftuara gjatë këtij aksioni është në drejtorinë rajonale të Tiranës, me 616 raste të tilla, pasuar nga drejtoria rajonale e Korçës me 213 raste, ajo e Gjirokastrës me 123 raste dhe drejtoria rajonale e Shkodrës me 94 raste.